Montuesit e gypave dhe ndërtuesit e kanaleve bëjnë instalimin dhe mirëmbajtjen e gypave dhe të kanaleve. Gjatë një dite të zakonshme, puna e tyre përfshin disa detyra, si për shembull analizimi diagrameve për montim të gypave dhe kanaleve, instalimi gypave dhe rrjetave të kanalizimit dhe ujit, kontrollimi dhe testimi i montimeve, hapja e kanaleve të reja dhe riparimi i kanaleve ekzistuese. Montuesit e gypave dhe ndërtuesit e kanaleve duhet të kenë aftësi të mira praktike dhe të jenë të saktë, të kenë aftësi të mira teknike dhe mekanike, të jenë të vëmendshëm ndaj detajeve dhe të kenë qëndrueshmëri fizike. Montuesit e gypave dhe të kanaleve punojnë hapësira të hapura duke bërë montimin e kanaleve të reja apo riparimin e atyre ekzistuese. Zakonisht punohet në ambiente të ndotura me pluhur dhe të zhurmshme. Puna e atyre kryhet pavarësisht kushteve atmosferike. Montuesit e gypave dhe të kanaleve punojnë me orar të rregullt të punës, por në situata të caktuara mund t'ju kërkohet t'ju përgjigjen thirrjeve emergjente për riparime. Montuesit e gypave dhe kanaleve zakonisht punojnë me vegla si shpuesi elektrik, çekani, pompa meter, valvula, sharra, makinat për saldim e tjerë. Gjatë punës atyre ju kërkohet të kenë edhe pajisje mbrojtëse si rroba, çizmet, maskat dhe syzet. Profesioni montuesit të gypave dhe të kanaleve mësohet në shkollat e mesme profesionale ose përmes edukimit jo formal, për shembull trajnimit në vendin e punës apo trajnimeve të tjera të ndryshme.